Grupi Parlamentar i Partisë Demokratike ka thirrur këtë seancë të jashtëzakonshme për të diskutuar rreth situatës së përgjithshme energjetike. Kemi përcjellë në kontinuitet si grup parlamentar gjithë situatën e përgjithshme të këtij vendi në sektorin e energjisë. Kemi përcjellë mënyrën e menaxhimit dhe shkallën e investimeve në këtë sektor. Kemi përcjellë dhe nxjerrë rezultate profesionale të mbështetura në raportet zyrtare dhe dokumentacionin e institucioneve të këtij sektori. Tashmë kemi ardhur në përfundim, jo vetëm ne si grup parlamentar, por edhe shoqëria civile dhe opozita në tërësi, që qytetarët po e paguajnë një taksë jomeritore dhe se sektori energjetik është në situatë të jashtëzakonshme të rënduar në çdo dimension. Qeveria tash e gjashtë vjet ka menaxhuar këtë sektor me të njëjtën logjikë, me të njëjtën politikë qeverisëse, e cila tashmë është treguar dhe shifrat tregojnë që është e dështuar. Rezultatet e këtij menaxhimi janë të dështuara për faktin që vendi nuk ka rritje dhe kapacitete prodhuese energjetike që e plotësojnë konsumin dhe kërkesën praktikisht vendore. Nuk ka energji të mjaftueshme për rritjen dhe zhvillimin e ekonomisë sonë prodhuese. Nuk ka energji prodhuese për të tërhequr investitorët e jashtëm. Krejt çka kemi arritur në këtë periudhë të Qeverisë Kurti është krijimi i frymës dhe situatës reale që Kosova është e varur nga importet. Logjika dhe politika qeverisëse për importet është kthyer me dinamikë pa koncept e pa transparencë, me procesin e liberalizimit të tregut në konceptin e fuqizimit të tregtarëve të energjisë me aktorë nga i njëjti subjekt politik qeverisës. Në realitet, tash e gjashtë vjet kemi tri herë ngritje të çmimit të energjisë. Kemi dhjetëra afera të mëdha korruptive në këtë sektor. Kemi lëndë dhe aktakuza të ngritura pikërisht nga aktorët e kësaj mazhorance. Tash e gjashtë vjet kemi pasiguri energjetike në furnizim. Kemi rreth një miliard euro importe të energjisë gjatë qeverisjes së Kurtit. Kemi projekte të dështuara edhe në sektorin e energjisë alternative, siç është rasti shumë i përfolur dhe i proklamuar nga kjo Qeveri në rastin e projektit 100 megavatësh në rajonin e Rahovecit, i cili është praktikisht në prag të dështimit. Në sektorin e minierave të thëngjillit tash e gjashtë vjet asnjë investim kapital. Prandaj, ne sot kërkojmë një debat të shtruar për të nxjerrë në pah të vërtetën dhe pretendimet tona për këtë sektor dhe këtë politikë qeverisëse të dështuar. Po kërkojmë debat dhe masa të ndërpritet keqmenaxhimi i sektorit, të ndërpritet keqmenaxhimi i parasë publike në tenderë njëburimorë pa transparencë, të ndërrojë mënyra e trajtimit institucional të këtij sektori dhe të furnizohet me dinamikë, kapacitet dhe burime njerëzore e gjithë linja që ne të kthehemi në prodhues të energjisë. Remontet të bëhen me planifikim mbi bazën e studimeve, e jo mbi kërkesat e grupeve të interesit dhe të tregtarëve të importeve të energjisë. Të ndërpritet iniciativa qeveritare për ndryshimin arbitrar të legjislacionit bazik në sektorin ku hapur shihen synimet e centralizimit, politizimit juridik të sektorit energjetik. Të ndërpritet presioni dhe ndërhyrja mbi organet e pavarura, siç është rregullatori dhe institucionet e tjera. Qeveria urgjentisht duhet të ndërpresë lojën politike me procesin tarifor për ngritjen e çmimit të energjisë. Proces ky që tashmë është edhe i korruptuar deri në palcë. Qeveria të ndërpresë ndërhyrjet në aferat e njehsorëve elektrikë, e të ndihmojë organet e hetuesisë që ta zbardhin të vërtetën për këtë aferë tashmë edhe publike. Partia Demokratike e Kosovës, grupi i saj parlamentar, qëndrojmë të hapur për idenë e debatit që ne të kemi një raport të auditimit të detajuar për sektorin. Që ne të jemi të hapur për të shtruar dhe vlerësuar të ardhmen e sektorit energjetik mbi bazën e argumentit shkencor, ekonomik dhe të fizibilitetit. Ne jemi të hapur për të biseduar për një reformë të gjithmbarshme të këtij sektori për një investim kapital energjetik që të arrijmë synimet e pavarësisë energjetike të vendit tonë. Ne jemi të hapur edhe të bisedojmë konkretisht për gjithë atë që po ndodh edhe në tenderët njëburimorë e shumëçka tjetër. Të gjitha këto pretendime tona ne mund t'i shohim të përmbledhura në dokumentacionin zyrtar, e më shkurt si shembull po e marr raportin konsultativ që Zyra e Rregullatorit tashmë e ka bërë publike dhe të gjithë ata që duan ta shohin, e shohin në ueb faqen e saj. Më lejoni të citoj pak raportin. Raporti e pranon se kostoja reale e furnizimit për vitin 2026 arrin shumën rreth 212 milionë euro. Ndërsa në tabelat tarifore të këtij viti pasqyrohet vlera 177 milionë euro. Pra, një ndryshim prej 34 milionë eurosh. Ku mbetën këto? Çka po ndodh? Kush po negocion me KEK-un, e KESCO-n, e KEDS-in për të mbuluar, zvogëluar këto kosto apo për të profilizuar, siç thuhet në fjalën e raportit, që këto të barten për vitin 2027. Kënd po duam ta mashtrojmë? Kostot reale, nëse janë reale, duhet të trajtohen. Apo e pyes ministren, a ka marrëveshje për këtë? A ka negociata në mes të institucioneve energjetike për këtë profilizim, parcializim, shtyrje apo tentim për të manipuluar opinionin për kostot reale të asaj që tashmë raporti i ka bërë publike? Çka po ndodh me sistemin tarifor? Pse po shtyhet? Apo, pse s'ka vendim? Apo, edhe kjo është krejt lojë në kuadër të zgjedhjeve parlamentare që janë shumë të shpejta. Nëse orvatet që ky sistem tarifor të harmonizohet me qëndrimet politike për zgjedhje, ta keni parasysh që kjo konsumatorëve u kushton shumë. Nëse barten këto pa transparencë, pa marrëveshje, edhe pse ka negociata, e them sepse e thotë raporti konsultativ zyrtar për mbulimin e 34 milionë euro nga KEK-u dhe KESCO, për shitjet dhe blerjet mes tyre, atëherë ne kërkojmë llogari dhe transparencë, kërkojmë nga institucionet e drejta ta bëjnë publike këtë marrëveshje, kërkojmë që të dihet se si barten këto, se si ndahen këto, cila është baza ligjore për t'i ikur të vërtetës reale në sektorin energjetik. Në të kundërtën, lirisht mund të themi që është vend dhe aferë e re korruptive që hetuesia, prokuroria duhet t'i marrin dhe nuk kanë nevojë të pyesin askënd, vetëm raportin konsultativ ta shohin atë të publikuar, t'i shohin shifrat, t'i shohin të hyrat, t'i shohin bilancet dhe pastaj të na japin llogari organet siç na kanë dhënë dhe po japin në rastin e Martinit, e në rastin e atij drejtorit tjetër, e në raste të tjera që realisht nuk kishim pasur dëshirë si shtet, sepse edhe ashtu jemi. Ne kemi rreth 1 miliard euro importe të energjisë vetëm gjatë mandatit të Qeverisë Kurti dhe ne me 1 miliard euro do të pavarësonim vendin tonë në çfarëdo sektori e në çfarëdo rrethane. Kërkojmë edhe një herë transparencë, kërkojmë edhe një herë llogaridhënie, kërkojmë edhe një herë të jemi të bashkuar rreth pavarësisë energjetike, se thashë edhe herën e kaluar, ne po krijojmë varësi jo vetëm energjetike, po ekonomike, politike, sepse është aset bazik dhe ne i kemi resurset që t'i materializojmë. Ju faleminderit!